Njëri prej njerëzve të devotshëm, njëri prej dietarëve të kohëve të hershme në shekullin e dytë, nëse s'gaboj, Abdullah ibn Mubareku, rahimahullahu ta'ala, që ka shumë thonje në literaturën islame, kush e lexon, thotë shkova Ibn al-Jauzi e përmend rastin e Ibn Mubarekut, dhe Ibn Mubareku thotë shkova në Mekë në një kohë, thotë në vizitë Qabës, kur shkova thotë thatësi e madhe, sa që thët imami kish mbledh masën aty në harem, në Qabe, edhe po bojnë dua, po falin namazin e shiut, edhe pe lusin Zotin, thët, aty afër meje thët, një djalë i ri, me ngjyrë të zezë, i zajft me 2 rroba që i kish pështil, si i hramat ato që janë, thjeshta shumë thët, edhe unë një qash aty, do me thonë, si ja kushtoj mendjen askush si boni përshtypje do me unë këtë djalë i ri. Thët edhe imami pelut, xhamati pelutin Zotin, nuk po bjen shi, kur ky djalë i ri po e thët, o Zoti jon, o Zoti ynë që je dhurues, edhe që na që po të lutemi ty të njohim veç për të mirë, të lutem në këtë moment lësheje shiu, të lutem në këtë moment lësheje shiu. Ibn Mubareku po thët, në moment filloi mu ersu, po thët qielli, fillon me ardhë ret edhe filloi shiu. Thët edhe mboni përshtypje kjo shumë, sa që thët u habita, edhe thët e për cila këtë qunin kur dul prej haremit, prej Qabës, ka po shkoj që atje një farveni si largë, thët edhe kur shkova, thët unë atje ku isha të banue, në qatë kohë jetonin edhe disa njerëz të mbrim dietar të mdhej, Sufjan e Thauriu edhe Qadi ibn al-Ayad. Thët edhe shkova i thash atyne kur gjësa shpuna jonë, pse se këta kanë qenë të diturit, populli ka dashur, kanë qenë njerëz të devotshëm, thët çka ish puna një djaloshi të ri thët që e kum pa, i cili në moment thët që luti Zotin, Zoti e lshej shiun. Edhe këta po i thojnë apo na çan të takoj, thët ja sa do bo vonë, thët po nesër do të takoj. Edhe nesër thët ndrek shkova, pritat ajo shtëpia aty ku ish, e pash një zotni aty një burr i vjetër te dera po rrin, tha edhe kur un pa mu mjoftim, tha o ku je Ibn Mubarek, çka ke punë, çka ke nevojë? Tha i kërkova me ma dhonë një qëntri. Edhe ata këshin qenë do me thonë sklav punëtor të atina, thët po cilin dush po të adho merre. Edhe i thirë, o quna, del një ma i madhe, thët që kjo është i shnosh, i fuqeshëm, thët jo, del tjetëri, 5, 10, 15, kur në fund del që ki djali i zajft, i cili s'kish në i farë pozite aty, thët që ta pe duhe. Thët këshire mërë merre një tjetër, thët, se kjo në kofert i fort, i fuqeshëm e punua, os po më do të për punë. Edhe e merë ata dhe të shku udhës, për i thët aj, o Ibn Mubarek, thët, po pse më zgjidhe muë, ata tjerë kënë konë ma të mirë, thët, o ti po më dohesh, thët, e pse po dona, qka të kumë bo përshtypje, thët, më boni përshtypje djenë në namazin e shiu, thët, në moment që e lutet i Zotin, edhe tha Zotin, në këtë moment që e shiu, në këtë moment që në shiu, në Zot, Zotin e lëshe shiu. Tha, më pas ke pa të e bo kitë punë, tha po, tha, të lutë na lirëm, tha, jo, tha, s'po të liraj, edhe tha, po shkojmë të Sufjan e Thauriu, tha, po i tregoj edhe atyne çfarë djali mirë sende. Duke shku rrugës, kë nuk u gëzu që u botash me autoritetet që u boj famshëm, po i tha, apo më len, tha, o zotnia jem, tha, e thiri këto o zotnia jem, kë i tha të përgjigjem, tha, mos më thujti mu përgjigjem, tha, se unë jem punëtori jëtë, tha të përgjigjem mu na shka po dënë, apo më len, tha, ti fali do rekate, se s'kun falë, tha, që sa ko kalej pa u falë, edhe ja nisi mu falë, edhe kur e pas se njerëzit po fillojnë me njofte, po i del autoriteti, po i del fama, po i del devotshmëria. O lutë, e kype dëgjën dikur në fund i tha, o Zoti im, merr ma shpirtin tash, o Zoti im, merr ma shpirtin tash, edhe Allahu ja mor shpirtin. Edhe pse paraja se mi ja mor shpirtin, i tha këti zotnisi Ibn Mubarekut, a ki tha nevojë diçka për meje, tha, jo kur gjë s'kam, tha, veç unë ty tha po du me të dhanë, e po du me të martu, e po du me të bo zotni, tha jo, tha se unë jam nis, ka e nis tha për të Zotin, tha mos e lut Zotin me vdek, ka e luti Zotin. Tha o Zotim, këtë moment mërma shpirtin, në këtë moment mërma shpirtin, jam mor Zoti shpirtin. Shembulli që përmen Ibn al-Jauzi është interesant, sepse ka mundësi që në mesin ton një qënë apo një djalë i ri, që është me pozitën më të ullë në xhamatin ton, apo në vendin ton, e që shtë njëf, ndoshta kërkush për njeri të madh, ka mundësi që është prej të dashurët Allahut, Allahu na bof neve edhe juve prej ty.